Në këtë pjesë të emisionit do të kemi të ftuar një fotograf i cili në fakt është nga Amerika. Ai ka lënë Amerikën për të ardhur në Shqipërinë tonë dhe ka zgjedhur qytetin e Pogradecit për të ushtruar profesionin e fotografit. Në fakt sot do ta kemi në një lidhje Skype bashkë me mua James Laithart dhe e përshëndes. Përshëndetje James. Përshëndetje, si jeni? Faleminderit. Sa flet shqipti? Vetëm pak. Vetëm pak, pa problem fare. Ne do ta zhvillojmë intervistën tonë në anglisht, patjetër për të kuptuar edhe më shumë për ty. Çfarë ndodh me ty dhe si ka ardhur kjo historia jote personale. Okay, let's start from the beginning. How it all started? Why you left America for Albania? Pse la Amerikën për Shqipërinë? E po varet se sa pas dëshiron që të shkosh. Në 2017 e kam vizituar Shqipërinë për herë të parë. Isha me timat. Ai erdhi sepse duhet të mbante disa leksione këtu, kështu që e shoqërova edhe unë. Por në 2018 isha në një udhëtim në Zelandën e Re dhe në atë periudhë vendosa se nuk doja që të jetoja më në Amerikë, por doja të shfrytëzoja kohën time duke eksploruar vende dhe kultura të reja. Dhe Shqipëria zinte vendin e parë në listën e vendeve ku unë duhet të rikthehesha edhe një herë dhe ta eksploroja. Para se të vendosi për Shqipërinë, cilët ishin vendet të Ballkanit që kishe vizituar përpara? Before Albania, are there other countries that you have visited from Balkans? Jo, Shqipëria ishte vendi i parë Ballkanas që unë kam vizituar. Tek udhëtimi që bëra me timat, ne u kthyem nga Ukraina në atë periudhë dhe qëndruam 4 ditë në Shqipëri. Nuk kisha vizituar asnjë vend të Ballkanit para se të zhvendosesha dhe të jetoja këtu në gusht të 2018-s. Çfarë të bëri të vendosje që të qëndrosh në Pogradec? Ose më mirë, kur pe Pogradecin, çfarë të ngjalli? What made you decide to stay in Pogradec and why in Pogradec? When I first got here, I didn't really have a choice. I came because I was able to live here because I got a job with a Kur erdha në Pogradec, unë fillova punë në një universitet këtu dhe normalisht që më duhej të jetoja këtu. And because of that, my office and all of my work. Kam qëndruar në shumë vende të ndryshme dhe puna ime ka qenë nga shtëpia, online, por Pogradeci më pëlqen shumë dhe mendoj se është qyteti më i bukur në Shqipëri. And I've realized in my travels through Albania that Pogradec is the best city in Albania, so I decided to stay. Shumë njerëz në fakt zgjedhin Tiranën si kryeqytet për të qëndruar, po ti vendose Pogradecin, e mendove fillimisht Tiranën? Many people decide to live in Tirana because it's the capital, but you decided Pogradec. What made you stay there? A number of different things. One of the things mainly is the Disa gjëra të ndryshme. E para dhe më kryesorja është se Pogradeci është vend i vogël dhe i qetë, paqësor. Përjashtojmë verën ku e dim që bëhet pak i zhurmshëm nga turistët. But I like where I live to be more calm. Më pëlqen që të ketë qetësi në vendin ku jetoj. Trafiku dhe mbipopullimi i Tiranës do ishin një problem për mua, prandaj nuk e kam parë të arsyeshme të jetoj. Fakti që udhëtoj shumë më bën që të dua ta kem shtëpinë në një vend të qetë dhe relaksues. Në këtë mënyrë përshkruaj Pogradecin dhe liçenin e Ohrit. Në fakt ke 4 vite që jeton në Pogradec. Si të trajtojnë Pogradecarët? It's been 4 years since the first day that you came, that you went to Pogradec. How do people in Pogradec treat you? People treat me great. People all over Albania treat foreigners fantastically, and especially foreigners that Njerëzit më trajtojnë mirë në gjithë Shqipërinë. Shqiptarët zakonisht i trajtojnë mirë të huajt që vinë këtu. Ata që lënë vendin e tyre për të investuar në Shqipëri, të mësojnë gjuhën dhe gjëra të tilla. I'm viewed a little bit more of as a local. So for instance, if I go to Berat, në Pogradec njerëzit tashmë më njohin si banor të qytetit të tyre, nga që më shohin shpesh dhe janë mësuar me mua tani. Nëse shkoj në një qytet tjetër të Shqipërisë, si Berati për shembull, do të thonë të gjithë se jam i huaj nga Amerika, ndërsa këtu jo. I'm obviously not Albanian, but they see me enough that they understand that I live here. Çfarë do kishe ndryshuar nga qyteti i Pogradecit? Me aq vite sa ke parë dhe gjëra që nuk shkojnë, besoj. Have you ever thought to change something in Pogradec? Like you have seen many things there. Is it something that you would have changed? That's a difficult question. Kjo është një pyetje e vështirë që ti përgjigjem. I'm not really sure how to answer that.
I think that Pogradec has gone through a lot of change. Nuk jam I sigurt si t'i përgjigjem kësaj pyetje. Mendoj se Pogradeci ka kaluar në shumë ndryshime, të paktën në këto 4 vite që jetoj unë. Mendoj se zhvillime dhe ndryshime të tjera do ndodhin në vitet në vazhdim. Mendoj se për 3-4 vjet do të jetë destinacioni kryesor I turistëve dhe do popullohet akoma më shumë. I think that maybe Pogradec might not be fully ready for that. And so ndoshta në këto kohë Pogradeci nuk është ende gati për këtë dyndje turistësh, ndoshta duhet ndryshim në infrastrukturë. Deri më tani vetëm liçeni është I vetmi atraksion, gjithashtu edhe disa restorante të vegjël, por duhen më shumë atraksione turistike. Other smaller attractions, I guess there are some restaurants that are attractive to people, but these sorts of things, more investment in Pogradec. Some good friends of mine run. Para pak vitesh një grup mish që kam unë dhe që merren me turizëm këtu, sollën për herë të parë në Pogradec kajak që të përdoreshin në liçen. Unë personalisht nuk e kisha parë ndonjëherë këtë gjë. Një grup tjetër që njoh kanë futur jet ski. Pra në këtë mënyrë liçeni nuk do të përdoret vetëm për të notuar apo peshkuar, por mund të kesh plot aktivitete për të kryer mbi të. Somewhere to swim or sit next to or fish from, and it's become an attraction, a tourist attraction, rather than just something nice to look at. I understand. You mentioned your friends. Of course, I want to know what do your friends think about Albania and about your decision to stay in Albania. Përmendi miqësit, patjetër duam të dim çfarë mendojnë amerikanët, miqtë e tij nga Amerika për vendimin dhe për vendimin për qëndruar në Pogradec. I think overall most of them think I'm crazy. Mendoj se shumica e tyre mendojnë se unë jam I çmendur. To leave Albania and go to other places, especially to the United States. For me, for my life, and I say this to Kjo sepse shumica e shqiptarëve dëshirojnë të largohen nga Shqipëria dhe të jetojnë jashtë, veçanërisht në Shtetet e Bashkuara. Por në opinionin tim, Shqipëria është shumë herë më mirë, të paktën më jep ato që unë kërkoj nga një vend. Spend my time and my skills investing and trying to help countries and people in places that are less known and try to. Unë dëshiroj që aftësitë dhe kohën time ta përdor për të investuar dhe për të promovuar vendet që janë më pak të njohura. Dhe këtë gjë kam bërë me Shqipërinë në 4 vitet e fundit. Është diçka që nuk mund ta bëjnë në Amerikë. There's millions of photographers and millions of people making YouTube videos in America. But me making YouTube videos in Albania. Aty ka miliona fotograf dhe YouTubers si puna ime. Ndërsa këtu në Shqipëri jam ndër të paktët që bëj këtë punë dhe më ndihmon mua dhe profesionin tim. Grow better by being attached to a country that doesn't see this that often. Yeah, of course. Let's do a comparison between America and Albania, especially with the money that you spend here and the money that you spent in America. Të bëjmë një krahasim me shpenzimet që ka pasur në Amerikë dhe me shpenzimet që kanë në Shqipëri. Çfarë diferencë ka? Shpenzon më pak, shpenzon më shumë? Do you spend more, do you spend less? Yeah, so I would say that when you talk about money in the two different countries, it's a difficult conversation because a lot of people. Do thoya se kur flet për lekët në dy shtete të ndryshme është një bisedë e vështirë, sepse shumë njerëz shikojnë vetëm rrogat në Amerikë, krahasimisht me rrogat në Shqipëri, por nuk e llogarisin koston e jetës atje. $37,000 a year, which in America is not that much. But for me, where I was, what I was doing, that seemed like. Para se të vendosesha në Shqipëri, bëja një punë me të cilën fitoja $37,000 në vit, që nuk është shumë. Por për mua me aq sa bëja ishte shumë. And I obviously spend less, but everything costs less here. So in America, everything costs more. Your rent. Kur erdha këtu kisha një pagë akoma dhe më të ulët, një pagë shqiptare, aq sa mund të marr një videograf, por unë shpenzoj më pak këtu dhe gjërat janë më të lira, ndërsa në Amerikë kostoja e jetesës është e lartë. That I'm spending, I spend less of a percentage of my salary in Albania because everything costs less. So this is what I tell people. Pra në Amerikë fitoja më shumë, po shpenzoj edhe më shumë, ndërsa këtu fitoj më pak dhe shpenzoj më pak. That I wouldn't be able to in America because I would be spending too much money just paying for my and my. I understand. Yeah, sure. Okay, let's stay in the topic of money, because in your videos on YouTube that you publish, you have published a history about the Albanian currency and the flag, of our flag. Can you tell us the story? Në fakt, James para disa kohësh ka publikuar një video në YouTube ku flet për një histori për sa i përket lekut shqiptar dhe flamurit. Do të na tregoj çfarë ka ndodhur? What happened? Are you asking about the history of? Po pyet për historinë e Shqipërisë apo të videove që bëj? The video with the Albanian currency, the Albanian money, and the flag. You have both. Yeah. So those ideas came from
the fact that I would hold a 200 or a 500 lek note in my hand and say, po, ato i derdhën nga faktin që unë po mbaja në dorë një 500 lekëshe dhe pasha të tipin të monedha dhe lexonte Ismail Qemali. Dhe unë thash, kush është ky tipi? Kush janë këta njerëz? Dhe kur shikon të tilla gjëra, të lind kureshtja për të bërë një kërkim mbi këto figura. And I thought about on the American money. I know the names of the people and I kind of know. Unë i njoh lekët amerikanë dhe di pak a shumë se kush janë figurat në to. Di pak mbi historinë e tyre. It was a topic that I thought, well, this is an interesting topic because it's talking about money, but it's also bringing in the Albanian history. Edhe këtu mendova se është një temë e bukur për të folur dhe për të informuar miqtë e mi amerikanë, që s'din asgjë mbi historinë e Shqipërisë apo mbi këto figura të rëndësishme që kanë bërë historinë e këtij vendi. History of this country and a little bit of who some of the famous, maybe important people are in the history and that sort of thing. And so it was a lot of it. The first 2 years of my making videos in Albania was a lot. Në 2 vitet e para të qëndrimit tim në Shqipëri, unë vetëm shikoja se çfarë mund të kërkoja apo të mësoja në mënyrë që t'u përcjellja këtë informacion miqve të mi të huaj. Don't know this thing. So it's me just restating a lot of what I researched, but it's easy information to find if you want to look for it on Google. James, what about the flag, the history with the flag, the meaning of the flag? Ka edhe një histori për sa përket kuptimit të flamurit ton? Yeah, so the flag is, I mean, all Albanians know this. They have one of the coolest flags in the entire world. E po, gjithë shqiptarët e dinë se kanë flamurin më të veçantë në botë. Kur ende jetoja në Amerikë dhe udhëtoja, unë koleksionoja flamujt e vendeve në të cilat shkoja, derisa pash që kisha koleksionuar 20 flamujt të 20 shteteve dhe nuk kisha më vend për të tjerë në shtëpi. Something that had been interesting to me, and from the first moment I saw the Albanian flag and I saw how often the double-headed eagle is used. Kur pash flamurin shqiptar, më tërhoqi vëmendjen, shqiponja me 2 kokë dhe videon me flamurin shqiptar, e bëra më shumë për shaka dhe i pyeta ndjekësit e mi nëse ata do mundeshin ta vizatonin simbolin e flamurit. A little bit of humor of it and ask some Albanian and some American friends and coworkers to see if they could draw the Albanian. Unë provova ta vizatoja, por nuk munda. Ishte e vështirë për mua dhe doja që të tjerët ta provonin. You can kind of tell what it is easily, but being able to draw that eagle in the middle is it's difficult. I tried it and I didn't film myself trying it, so I filmed everybody else trying it. Well, nice. Okay, let's talk also about your adventures in Albania. Have you ever, I don't know, everything went well during your adventures when you were exploring? Have you ever had an incident, small incident in Albania? Flasim pak edhe për aventura që ka pasur gjatë udhëtimeve në Shqipëri, se ka pasur ndonjëherë ndonjë incident vogël që e kujton? I honestly, I was thinking about this and I can't think of any negative Sinqerisht po e mendoja këtë dhe nuk më vjen në mendje ndonjë incident që më ka ndodhur. Ndonjëherë kur filmoj apo fotografoj diçka, disa njerëz mund të bezdisen dhe të më thonë që të mos i filmoj. Dhe fakti që unë nuk flas mirë shqip më bën që mos të di se si t'ia shpjegoj se çfarë po bëj, kështu që i kërkoj falje dhe ul kamerën. Mua më pëlqen gjithashtu kampingu, të ngre çadra kampingu në mal. Unë shkoj me furgonin tim dhe ndonjëherë shikoj njerëz që vinë drejt furgonit tim, por më pas e kuptojnë që thjesht po bëj kamping. Kaq, domethënë nuk kam pasur ndonjë incident negativ. Had any negative interactions or negative experiences with anyone throughout my travels through Albania for the last 4 years. Let's talk now about the food and the culinary of Albania. Do you like it? What do you find most interesting? Flasim pak për kuzhinën shqiptare, traditat tona, ushqimet, çfarë intereson, çfarë i është dukur interesante? I like meat. I like eating meat. Më pëlqen mishi, të ha mish. The fact that Albanian cuisine has a lot of meat in it is great for me. They're also, Edhe mësova që edhe shqiptarët e han shumë mishin. Në Ballkan përgjithsisht preferohen ushqime të tilla që përmbajnë mish, qoftet. Pastaj byreku është një gatim që kam provuar këtu për herë të parë. Në fillim nuk e dija se çfarë ishte. Nuk isha dëgjuar për të apo ta provoja. Similar to something that I've had before but made in a different way. One of the first times that I had a burek, it was I don't know. Ne nuk bëjmë gatime me peta, nuk i kemi pjesë të kuzhinës sonë. Kur e kam provuar për herë të parë, më dukej i çuditshëm si gatim, si përfaqja që kishte me peta. And I was shocked that this is what I was eating. I was eating the same thing. As far as favorite, I don't really know. I mean, I'm happy to eat anything. Për sa i përket ushqimit të preferuar, nuk mund të përzgjedh një ushqim të preferuar shqiptar. Nuk mund të zgjedh një.
Kam provuar disa lloje byreqesh, pasi këtu i bëni me shije të ndryshme, disa llojesh. Këtu në Pogradec për shembull përdorin shumë edhe lakrorin, i cili është pak a shumë si byreku, por jo tamam byrek. Byrekët ose janë të ngjashëm në gatim ose janë komplet ndryshe. Similar to another bakery, or it will be completely different. Yeah. And so that there's almost a burek cuisine in and of itself, and that fascinates me. I think that's true. James, anything weird about Albania, about our traditions? How do a foreigner see our traditions? Diçka e çuditshme që i është dukur e çuditshme kur e ka parë për herë të parë ose ka dëgjuar për sa i përket traditave tona? I have to be careful here. Duhet të tregohemi kujdesshëm këtu. But I think that the thing that shocks people the most when I tell them about it are the weddings. Por mendoj se gjëja që i shokon më shumë njerëzit e huaj janë dasmat tuaja. Sa orë zgjasin, sa ditë dhe mënyra se si celebrohen, janë komplet të ndryshe nga dasmat amerikane. And because of that, it causes people to not really understand. I live in Pogradec, in town, and there have been a couple of weddings in my... Kam parë dasma që janë bërë në Pogradec. Njerëzit e ngren muzikën në volum të lartë, gëzojnë, qeshin, kërcejnë dhe këndojnë deri në orën 2 të mëngjesit, dhe është pak e bezdisshme për mua. Dua të flej gjumë në ato orar. But it's 2 o'clock in the morning and I would really like to sleep, you know. That's something that I guess is a little bit weird, but Ky gjë është pak e çuditshme për mua, për faktin se unë nuk jam mësuar me këtë stil festimi. Lots of places around the world, and it's just not something that me as growing up in the United States would have been expecting. Okay. James, duke qenë se je shumë i hapur në përgjigjet e tua, patjetër dua të pyes edhe për vajzat shqiptare, si të duken. What about the Albanian girls? What's your opinion? Albanian girls are nice. Vajzat shqiptare janë të mira. That's it? Ashtu janë në të gjithë botën. Do you like them? How do you see them? Si ishe? A të pëlqejnë? I mean, I don't know how to answer other than like they're nice. I'm friends with some. Kjo pyetje më bëhet gjithnjë sa herë që jap intervista, por unë nuk e di se si të përgjigjem realisht. This question gets asked to me anytime I do an interview, and I'm never really sure how to answer because, yes. If you compare them to Americans, duke I krahasuar me amerikanët gjithmonë. Again, I'm not sure how to answer that people. Përsëri nuk jam I sigurt si të përgjigjem. Around the world, and you know, in terms of in general, I think that njerëzit janë të mirë në të gjithë botën. Ka femra të bukura këtu, por ka edhe në Amerikë. Mendoj se kudo të shkosh ka meshkuj edhe femra të bukura. And all sorts of things. I think anywhere you go, you can find beautiful men and beautiful women at the same time. Okay, that's okay. James, flasim pak edhe për projektet që ke tani, do qëndrosh në Pogradec, do lëvizësh në ndonjë qytet tjetër, si ke planet për të ardhmen? What's your future plans? Are you going to stay forever in Pogradec? You're going to move in another city, in another country? My plan for the future, well, the immediate future, I've been here for 4 years. Next month it will be 4 years. Planet e mia të së ardhmes janë, po unë kam 4 vite këtu edhe pas 5 viteve shpresoj shumë të bëhem shtetas shqiptar dhe të marr pasaportën shqiptare. I have many more questions about that, but it's something that I want to do. It's something that I think would be fun. And so that's my immediate plan, is to stay probably in Pogradec for the next year. After 5 years, I'm not sure. Unë do vazhdoj të jetoj në Pogradec dhe nëse largohem nga këtu, do largohem përfundimisht nga Shqipëria. I don't think I want to live in another city in Albania. Or yeah, I don't think I want to live in another city in Albania. Nuk mendoj të jetoj në ndonjë qytet tjetër. Do the same sort of things with YouTube and Instagram photos that I do here in other countries around the Balkans. Do vazhdoj të bëj të njëjtat gjëra që bëj këtu, në rast se lëvizën në ndonjë vend tjetër. Kind of just to slowly do the same that I've been doing, but expand it little by little until something comes up that it becomes apparent to me that okay, I should move to this country to focus on that country now. So you're going to be Albanian very soon. Do të bësh qytetar shqiptar dhe me pasaportë shumë shpejt. That's the hope. Kështu shpresoj. Do shohim. I wish that you will have it this sooner as possible. Urojmë që ta kesh sa më shpejt në shtetin shqiptare. James, thank you very much for this interview. Të falenderoj shumë. Thank you for that. Faleminderit. E vlerësoj. Goodbye. All right. Shkojmë në publicitet, shihemi pas pak.